Situata kritike rajonale në prodhimin e energjisë elektrike e shkaktuar nga mungesa e prurjeve të lumenjve dhe jo vetëm, nuk i jep të drejtë operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike që të luajë me diferencimin e shpërndarjes së energjisë ndryshe në zonat urbane e ndryshe në zonat rurale. Gazetari ynë në Fier Ervis Kuçi ka verifikuar në vend ankesën e banorëve të disa fshatrave dhe ka konstatuar se ky fenomen po bëhet si vite e vite më parë, kur prerja e energjisë konsiderohet si diçka normale. Luhatjet e herpashershme të tensionit kanë bërë që banorët e fshatit Peshta i Madh i Fierit të ankohen jo vetëm për ndërprerjet e shpeshta të energjisë elektrike, por edhe për djegjen e disa pajisjeve elektroshtëpiake për të cilat duhet të kryesh dëmtimin ose Banorët janë shprehur se me afrimin e stinës së dimrit, situata bëhet edhe më kritike, teksa theksojnë se për vite me radhë kësaj problematike shqetësuese nuk i është dhënë zgjidhje. Është amortizuar komplet linja e 6 mishit që vinë në hyrje, si në telat edhe në shtyllat, në kolonat. Kurse brenda për brenda është bërë, është në rregull. Problemi është tensioni lart, asgjë tjetër, tensioni i ullë bën në regull, ka blorë, ka dhe në ato efektet e veta, po tensioni lartë e shumë për të ardhë keqë. Një stuji, jo e madhe, flasim stuji e zakonshme, që dimri i ka për të përdiqme, egzistojnë stakimet e energjisë, edhe me orë të tëra, edhe me ditë ka pasur raste. Ka dhe pajisje që janë dëmtuar, se tensioni nuk vjen irë saktë, nuk vjen ajsa duhet, ajsa thot 220 në familje, vjen mi ullë. Pajisjet janë të ndjeshme, jo televizora, jo lavatrice, jo soba, me korend që gatuojmë. Nuk punon fare, edhe të vetë sobën të i përpjeku një bukë, do 3 orë. 3 orë, be logariti se sa, korend do argjo e jo. Edhe i thot, po kalojnë bi 800 kW, do ngrije drita. Po ke pruti dritë që të piqet si në Itali, si në Greqi, buka për 20 minuta, jo, për që ata ngresh kilovatin. Ndërko, burime pran operatorit të shpërndarjes e energjisë elektrike në Fier kanë bërë me dije se për shkak të krizës nga pandemia, në këtë zonë nuk është vendosur një fideri domosdoshëm për përballimin e situatës. Banorët kërkojnë që kjo situatë të vlerësohet edhe nga strukturat e larta të operatorit të shpërndarjes e energjisë, jo thjesht se ata janë taksa paguës shumë të rregullt të energjisë, por diferencimet në shpërndarje krijojnë edhe një imazh jo të mirë për subjektin e tyre.